ne si që folën edhe pa folësin më parë, ne këto probleme kemi. Rruga na blokua, jemi në gjendje shumë të keqe. Ne s'kemi ku të vejmë, ne këtu në fshat do rrimë. Se ku të vesh, ja do ish, ja do besh. Ne fëmijët i kemi largë, do vinë me makinë, ku do hynë? Do vinë do rrethojnë andë bandë, s'kan ku të vejnë. Do ikun po gradec. Kam një hall, kam një problem, se arritot makinën së fshatit, se makinën teme s'kam. Do hyjë në makinë, makina këtu s'qëndron. Do vej makina atje, në rëtullimi. Unë nuk i do të në përfshat, tik më kembë, se po bëjmë 70 vjetë, tik poshtë në përfshat, unë nuk ka rri dot. Të vi këtu, në kembën, në për ato stratës, nuk vi dot, se të shqypin makinat. Prandaj ne duhem rrugat të në hapet, nuk kemi. Çfarë do bëni ju si zonjë edhe banorët e tjerë në rast se kjo rrugë mbyllet? Ne blokojmë si fshat, le të na ekin si fshat, le të na ekin fare, të na marrin, na çojnë poshtë. S'ke, le të vinë, neve nuk na ka bërë njëtë, na vi një kryetari i bashkisë, na vi një i komunës të Trebinjës, vit na bëj njëtë, na fshtjelli si fshat që jemi, çfarë halli kini, çfarë problemi kini, nuk na ka erdhur asnjëri. Edhe është banore këtij fshati. Un kam 45 vjet. 45 vjet, e lindur, e rritur, e martuar këtu. Këtu jam. Prandaj ne nuk kemi ku të vejmë.